أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, kurse salavatet tona qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Dhe gjuhës të ndëruar, koha e lirë është një begati e madhe që na është dhuruar nga ana e Zotit, që nuk duhet të lejojmë të na humbet dhe asgjësohet, sepse është e pamundshme kthimi i saj. Koha e kaluar nuk kthen më asnjëherë. Për këtë duhet të jemi të vetëdijshëm që ta shfrytëzojmë gjersa e kemi në duart tona. Në Kur'an, Zoti betohet në shumë periudha të ditës. Ndërto, betohet edhe për kohën e paradites duke thënë Bismillahirrahmanirrahim wadduha, pasha paraditën. Betohet për mëngjesin ku thot Bismillah wal fajr, pasha agimin. Gjithashtu, betohet në ditën dhe në natën duke thënë Bismillahirrahmanirrahim wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha, pasha ditën kur ai e shëndrit, pasha natën kur ajo e mbulon atë. Si dhe betohet në diellin dhe hënën si treguesit kryesor të kohës ku thot Bismillahirrahmanirrahim wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha, pasha diellin dhe dritën e tij, pasha hënën kur vjen pas ti. Të gjithë këto elemente formojnë kohën dhe rjedhën e saj. Për këtë u betua në të gjitha këto fenomene, për të na aluduar në vlerën dhe rëndësinë e kohës, sepse Zoti nuk betohet në gjëra të thjeshta dhe të panevojshme. Gjithashtu, u betua disa herë në këto fenomene për të na tërhequr vëmendjen drejt tyre. Prandaj i vërtetoj të gjitha këto betime në surën Asr, ku thot Bismillahirrahmanirrahim wal asr, betohem në kohën apo pasha kohën. Innal insana lafi khusr, nuk ka dyshim se njeriu është në një humbje të sigurt. Ibn Abbas radiallahu anhu thot se bëhet fjalë për idhujtarët që ishin paria e Mekës, por gjithashtu nënkupton edhe njerëzit në përgjithësi, se do të jenë në humbje gjersa nuk e gjejnë atë që i udhëzon përkah e vërteta, rrugën e drejtë dhe të ndriçimit shpirtëror. Ajo është besimi dhe të vepruarit për hir të Allahut, siç thot në vazhdim të ajetit illal ladhina amanu wa amilus salihat, përveç atyre që kanë besuar dhe kanë vepruar punë të mira. Pra, këtu është esenca e shpëtimit. Besimi në Allahun Xheleshanuhu dhe ata që kanë besuar Zotin do të jenë të shpëtuarit dhe nuk do të jenë në humbje të sigurt. Thot ajeti në vazhdim, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, që këshilluan njëri tjetrin të përmbahen të vërtetës dhe që këshilluan njëri tjetrin që të jenë të durueshëm. Pra, këshilluan njëri tjetrin që ti përmbahen të vërtetës. Ajo është besimi në njohshmërinë e Zotit dhe përmbajtja për Kur'anin madhështor. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kuptuan përmbajtjen e kësaj sureje dhe e vlerësonin shumë atë, saqë kur ndaheshin prej njëri tjetrit e lexonin mes tyre surën Asr. Pasi ja lexonin njëri tjetrit, e përshëndetnin me selam dhe ndaheshin. Imam Shafiu ka thënë, si kur njerëzit të mendonin rrëth kësaj sureje, do të mjafton të atyre. Pra, kjo sure do të ishte mjaftueshme që njeriu të meditoj rrëth gjithë shkaj që e rrëthon, sepse në të ngërthehet paralajmërimi i qartë që të kapemi pas besimit të fort dhe të vepruarit e asaj që na ka urdhruar Zoti jon. Njerëzit mund të jetojnë në një kohë, por se jenë të ndryshëm, disa në humbje të sigurt, e disa të tjerë të kapur pas fes dhe të shpëtuar nga dënimi për hershëm në botën tjetër. Kjo sure, edhe pse e shkurtër, por ngërthen në vete esencën dhe rezultatin e gjithë aktivitetit njerëzor gjatë tërkohëve. Zdo mend se këto katër elemente janë gjëra të çmuara dhe të ralla. Dohtë që njerëzit të jetojnë në një kohë në të cilën këto katër elemente janë vetëm burim i mjerimit dhe i gjëmës. Mirë po, Allahu Xheleshanuhu e përkufizoi për gëzimin e tij madhështor mundën njerëzit të cilët i posedojnë këto katër elemente. Ku thot na jet, përveç atyre që kanë besuar dhe kanë vepruar punë të mira,
që porositën njëri tjetrin t'i përmbahen të vërtetës dhe që këshilluan njëri tjetrin që të jenë të durueshëm. Mos harojmë se çdo adhurim në fenë tonë islame është e lidhur për kohë të caktuar, duke filluar me kohët e namazit, që është në orë të caktuara brenda ditës. Agjërimi i Ramazanit, që është në muaj të caktuar dhe fillon dhe mbaron në kohë të caktuar brenda ditës. Kështu është edhe zekjati dhe haxhi. Në fund të surës Asr u përmend edhe durimi, shkaku se koha nuk na shëron plagët, por se na mëson si të jetojmë me to. Pra shohim se nuk ka qenë rastisht me këshilla e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam që të shfrytëzohet koha dhe të kemi kujdes mos na gjej ajo në neglizhencë. Pasi koha është një dhunti përmes së cilës mund të përfitojmë shumë të mira materiale dhe shpirtërore. Me shfrytëzimin e saj mund të fitojmë edhe xhenetin dhe të shpëtojmë prej zjarrit të xhehenemit. Mund të kërkojmë falje dhe të na falen mëkatet. Andaj duhet të jemi vigjilent që ta shfrytëzojmë në mënyrë të duhur që të dalim fitimtar. Transmeton Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: shumë njerëz nuk shfrytëzojnë dy dhunti, shëndetin dhe kohën e lirë. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu me numër 6412 dhe të tjerë. Në këshillën tjetër, na urdhëron që të shfrytëzojmë këto dhunti para se të vinë momente kur ndoshta do të kishim dëshiruar të kthehen, por më nuk vinë prapë. Ndoshta do të jepnim gjithçka që posedojmë, vetëm e vetëm ta rikthejmë kohën, por se do të jetë vonë. Transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: shfrytëzo 5 gjëra para se të vinë 5 të tjera. Shfrytëzo rinin para pleqërisë, shëndetin para smundjes, pasurin para varfërisë, kohën e lirë para se të preokupohesh me probleme dhe jetën para vdekjes. Do të vi një kohë e pendimit për kohën e kaluar bosh. Do të kemi dëshirë që të kthehet edhe një herë që të shfrytëzojmë si duhet, por se nuk do t'jetë e mundshme. Ata që nuk e kanë shfrytëzuar as pak me vepra të mira, do të pendohen se as pak nuk morën nga mirësia e kësaj dhuntie. Kurse ata që e kanë shfrytëzuar disi, do të pendohen përse nuk e shfrytëzuan ende më shumë. Në hadith transmeton Muadh ibn Jebeli radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: banorët e xhenetit nuk do të ndjejnë keqardhje për diçka tjetër përposse për kohën që e kanë kaluar në këtë botë pa e përmendur Allahun. Këtë hadith e shënon Taberani në Mu'jamul Kabir. Pra, keqardhja e tyre vetme është pse nuk e shfrytëzuan kohën plotësisht. Në bazë të kësaj, kur një dietar e pa një të ri duke pastruar xhamin, i tha: çka je duke bër? Ai tha: e pastroj xhamin. I tha: po, këtë e shoh. Po tjetër, çka po bën? Ai tha: nuk po bëj diç tjetër. Atëherë dietari i tha: pasi nuk po bën diç tjetër gjatë pastrimit, bëj dhikr gjërse apo pastron, sepse do të shpërblesh për pastrimin, po gjithashtu edhe për dhikrin. Prandaj shfrytëzo kohën e mos e humb atë kohë. Në lidhje me këtë, tregohet një ngjarje në kohën e Sulejmanit alayhiselam, i cili kaloi me ushtrinë e tij nëpër shumë vende. E kur arriti në një vend që quhej Lugina e Mistereve, aty u tha ushtarëve të tij: tash do të kalojmë përmes kësaj lugine, e cila është e mbushur me mistere, por se nuk shihet asgjë me sy shkaku i errësirës. Do të shkelim mbi disa gurë, që nëse dikush merr prej tyre, do të pendohet. E nëse nuk merr, përsëri do të pendohet. Ushtarët nga kjo fjalë mbeten në dilemë: të marrin apo të mos marrin? Disa prej tyre thanë se nuk do të marrim, sepse fundi i saj është pendim, e përse të marrim diçka për të cilën do të pendohemi? Të tjerët thanë se do të marrim, sepse si ashtu si kështu, përsëri do të jemi të penduar. Disa morën nga kjo luginë, kurse disa të tjerë nuk morën asgjë. Kur dolën në dritë, panë se ato gurë kishin qenë diamante. Ata që nuk morën, u penduan përse nuk morën as pak, kurse ata që morën, u penduan pse nuk morën ende më shumë. Kështu është edhe mirësia e kohës. Nuk është diamant, por se më i vlefshëm se diamanti, sepse nëse ke kohë, arrin te diamanti, kurse me diamant nuk mund të blesh kohën.
është interesante fakti se njeriu gjersa mendon se rritet, haron se koha e çon drejt e gjelit të tij. Gjersa ai merret me shtimin e pasurisë dhe familjes, koha e çon drejt harxhimit të jetës. Çdo minutë na afron më afër vdekjes dhe fundit ton. Çdo ditë merr me vete edhe një pjesë tonën dhe jemi më afër përfundimit. Nëse nuk e shfrytëzon si duhet këtë pasuri të fshehur, që shpesh nuk ja dim vlerën, do të jemi në një humbje të sigurt. Nuk tha rastësisht Imam Ali radiallahu anhu se koha i ngjan shpatës. Nëse ti nuk kujdesesh për të, ajo të pret. Për shkak të kësaj, njeriu duhet të angazhohet që të shfrytëzojë kohën për vepra të mira. Sidomos ato që u përmendën në ajet si besimi, veprat e mira, këshilla për mirësi dhe për durim, sepse nuk mjafton kurrë koha për të bërë gjithçka, por se ka gjithmonë kohë për të bërë gjërat që janë të rëndësishme në jetë, e cila mund të jetë më e rëndësishme se njohja e Zotit dhe adhurimi i Tij. Ne u krijuam për të adhuruar Zotin, e jo për të ardhur në këtë botë e të themi vazhdimisht kam dalë të humbi kohën. Si mundet vallë kështu, kur të gjithë njerëzit tjerë punojnë me termin dhe me kohë të caktuar, shkaku se nuk mund të gjejnë kohë të mjaftueshme për punët e tyre? I riu jonë thot, nuk kam çka të bëj, kam dalë të humbi kohën. Popujt udhëheqës në botë kanë arritur këtë shkallë të përparimit, shkaku se vlerësuan kohën dhe ditën ta shfrytëzojnë atë në të mirën e përgjithshme shoqërore. Ne duhet të mundohemi që sa më shumë ta shfrytëzojmë kohën me adhurim dhe vepra të mira, me pendim dhe largim nga mëkatet, që të mos e zhytim shpirtin tonë në rrjetin e shejtanit. Njeriu shpesh ankohet se është shumë i lirë dhe nuk din çka të bëj me kohën e lirë, sa që e humb atë në vepra të kota. As pak nuk nguron njeriu që të harxhoj afro 2 orë në ndonjë ndeshje futbolli, ku gjatë kësaj periudhe ai nuk ndjen lodhje. Kurse kur zgjatet 2 minuta namazi teravis në Ramazan, vazhdimisht ja përmend këtë hoqës. Ose nëse ditën e gjuma vonohet 1 minut apo 2 hutbja, me njëher i tregon orën hoqës që ta shkurtoj atë. Sa postime lexojmë brenda ditës në rjetet sociale, si Facebook apo të tjera, e as pak nuk na lodhet dora duke e mbajtur telefonin në dorë, kurse me njëherë lodhemi nëse e marim Kur'anin në dorë dhe nuk mund të lexojmë më shumë se një faqe të tij. Prandaj duhet të dallojmë veprat e dobishme prej atyre që na harxojnë kohën kot. Nuk e ndaloi Zoti rastësisht sharjen e kohës, sepse ajo është krijesë e Zotit. Kurse ne duhet të respektojmë krijesën për hir të krijuesit. Transmeton Abu Huraira radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: mos e shani kohën, sepse Allahu është koha. Këtë hadith e shënojnë Imam Buhariu dhe të tjerët. Pra të shash kohën, është sikur të shash Zotin, pasi ti mohon një mirësi të madhe të Zotit tënd. Allahu është zotruesi dhe dirigjuesi kohës. Ai bën që të ndodhin gjëra të ndryshme brenda kufirit të kohës. Zoti nuk ka kërkuar prej neve që të jemi vazhdimisht në ibadet, pasi Zoti e ka ditur nevojën tonë edhe për punë tjera, si gjumë, ushqim, rekreim, punë e tjera. Por se prej kohës që na ka dhënë, një pjesë të shkurt kërkoi që t'ja kushtojmë Allahu Xhaleshanu. Nëse shohim namazet ditore, gjatë faljes së farzeve të një dite, nuk do të na merrnin më shumë se gjysmë ore. Kështu që na ngelen edhe 23 ore gjysmë për vepra tjera. Çka na kushton që t'ja dedikojmë 5 minuta Zotit ton, i cili na dha çdo mirësi? Mendoni kështu. Nëse një shok do të na kishte dhuruar një dhuratë e cila kushton 50 euro, ne do ta vlerësonim shumë këtë dhuratë dhe do të shprehnim mirësjellje dhe nderim ndaj shokut për këtë dhuratë të vogël. Kjo për ne është shumë e shtrenjtë. E këtë të mirë nuk do t'ja haronim të rjetën. Ne çdo herë do të gjenim kohë për këtë shok, bile do të kalonim edhe orë të tëra në shoqërimin e ti. E tash, kur të mendojmë rreth vetës sonë, Allahu Xheleshanuhu nuk na ka dhënë dhuratë që kushton 50 euro, por se vetëm në trupin tonë kemi mirësi që kushtojnë miliona euro. Valë, a nuk e parë se si njerëzit për operacionet të ndryshme japin me qindra mira euro?
A nuk e parë se si për një veshkë dikush pagua 100.000 euro. E valë, kusht i dha ty falas dy veshkë në trupin tëndë. Po një zemër, sa do kishte kushtuar nëse do të na nevojite për ndonjë arsye. Edhe kjo me qindra mira euro. Po ku është syri, e veshi, e truri, dora, këmba, barku dhe të gjitha organet në trup. Po ashtu pasuria jonë, familia dhe shumë mirësi të shumta, prej kujti kemi dhurat? Prej Allahu Xhelashanuhu. E sa pra e falenderojmë për këto mirësi që asë njëherë nuk mund të numrohen, që nuk kushtojnë 50 euro për miliona. Kështu që Zoti është më meritori që ne të ndajmë kohë për të, jo gjysmore, por edhe 24 orë që të qëndronim në sejdë, nuk do të mjaftonte për të shprehur falenderimin tonë ndaj të gjitha mirësive të Zotit. Por përsëri Zoti nuk kërkon 24 orë prej nesh ibadet, por disa minuta brenda ditës. Kështu që mos bëhemi koprac që mos i kushtojmë disa momente ndaj Zotit tonë. Nëse do kishim një të dashur i cili na shkruan ndonjë mesazh në telefon apo inbox, do ta lexonim disa herë brenda ditës, nga dëshira e flakt për të përsëritur fjalët e tij. Po vallë, sa herë brenda ditës e lexojmë porosinë e Zotit tonë që është fjala e tij në Kur'anin Fisnik? A lexojmë së paku një fletë në ditë? Sa kohë do na kishte marrë nga jeta e jonë? Jo më shumë se 10 minuta. Prandaj, kujtoj Allahun kur je në rehati, Zoti do të ndihmoj kur do t'jesh në vështirësi. Mund brenda një minute të lexojmë surën Fatiha dhe të fitojmë shpërblime të shumta, sepse ajo është surja më madhështore në Kur'an. Apo mundesh të lexosh 3 herë surën Ikhlas, kul huwallahu ehad, sepse i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam tregoi se leximi i saj është sikur të lexohet 1/3 e Kur'anit. Ne duhet të jemi falëndërues që Zoti na ka dhënë mundësinë që ta falenderojmë dhe ta përkujtojmë. Val, a nuk e sheh se prej mbi 7 miliard njerëz në botë, vetëm 1 miliard e gjysmë kanë fatin të jenë musliman? E ti je një prej tyre? Pra në çdo minutë të jetës sonë, mund të bëjmë një hap drejt xhenetit dhe faljes nga ana e Zotit. Këto minuta të vogla në syrin e njerëzit mund të jenë shumë me vlerë për ne në ditën e llogarisë, kur do të kemi dëshirë të kishim pas edhe më shumë vepra të mira, sepse këto minuta nuk kërkojnë shumë punë prej nesh, ndërsa japin shumë për ne nëse dimë t'i shfrytëzojmë në rrugën e duhur. Shfrytëzimi adekuat i kohës nuk na ndihmon vetëm në botën tjetër, por se edhe në këtë botë. Shoqëria jonë do të sheh ardhmëri më të mirë nëse shfrytëzohet koha në arsimim dhe hulumtim, e jo në biseda boshe dhe ahengje. Nëse të rinjtë tanë do të humbin kohën kot, duke qëndruar tërë ditën në për kafene, ne si popull nuk do të kemi profesionistë të shkencave dhe drejtimeve të ndryshme, nuk do të kemi shkencëtar dhe dietar, politikan të aft dhe punëtor të sinqert, njerëz me famë apo kuadro të përgatitura. Nëse i vrejmë të zotët e punës, ata cilët kanë arritur sukseset të ndryshme në jetë, do të shohësh se gati tërë kohën e kanë të angazhuar me veprimtari. Sa që nëse do të kishe dashur të bësh një takim me ta, do të duhet të presësh me orë apo edhe me ditë të tëra. Pasi ata nuk e humbin kohën kot. Një herë në Japoni, një drejtor i hekurudhës bëri vetvrasje për arsye se shkaku i tij u vonua një tren 1 minutë. Ai kishte shkruar një letër në të cilën kishte pohuar se në atë 1 minutë dikush është e mundshme të jetë vonuar në punë, dikujt i ka ikur aeroplani e shumë arsye tjera. Ne nuk e miratojmë veprimin e tij, por shkaku i vlerësimit të kohës në këtë formë, Japonia është një ndër shtetet më të zhvilluara ekonomike dhe shkencore në botë. Mustafa Tahani thot, brezi i ri islam që tenton të marrë mbi vete synimin e reformës dhe ndryshimit rrënjësor të umetit islam në drejtim të së mirës, pa tjetër të ketë kujdes ndaj çështjes së kohës në lidhje me veprimtarinë e tyre. Kështu do të arrim ngritjen e vetëdijes së këtij umeti, vetëm duke marrë shembull këshillat që na jep Zoti, si fakte për të medituar mbi to që të rigjenerojmë forcat tona. Zoti na thot se kohën e ka bërë prej fakteve që ne duhet të meditojmë mbi të. Thot në surën Isra në jetin e 12, Bismillahirrahmanirrahim. Ne bëm natën dhe ditën dy fakte të fuqisë sonë
e shenjen e natës e rësuam, kurse shenjen e ditës e bëm të ndryshme, që të mund të angazhoheni për shfrytëzimin e begative të dhuruara nga Zoti juaj, dhe që të mësoni llogaritjen e viteve dhe matjen e kohës. Ne kemi sqaruar çdo send në mënyrë të hollësishme. Bazuar në këto tekste fetare, gjeneratat e para u avancuan shumë në shkencat të ndryshme, shkaku se vlerësuan dhe shfrytëzuan kohën në mënyrë të duhur, e nuk e quan atë kotë. Muhasibiu thot, po të ishte e mundur që koha të ishte mall tregtie dhe të mund të blihej, do ta kisha shpenzuar tër pasurinë për të bler kohë të lirë. Njerëzit i than, po prej kujt do ta blej? Ai tha, prej neglizhentëve, ata që e humbin kohën kot. Një poet arab ka thënë, koha është gjëja më e shtrenjtë për të cilën duhet të kujdesesh, ndërsa është gjëja më e lehtë që mund ta humbasësh. Hasan el Basriu thot, në çdo ditë të re një zën thërret, o biri i Ademit, unë jam një ditë e re, dëshmitare për punën tënde, prandaj më shfrytëzo, sepse unë nuk do të kthehem më deri në ditën e gjykimit. Kurse Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu thoshte, e urrej njeriun e lirë, kur e shoh se nuk punon as punë të kësaj bote e as punë të ahiretit. Imam Ebu Jusufi, nxënësi i Imam Ebu Hanifës, edhe në çastet e fundit të jetës së tij, trajtoi mesele të fikut, e kur i thanë se si është e mundur që në këtë gjendje ende flet për çështje juridike, ai tha, për Zotin, nëse më mbetet edhe një minutë i jetës sime, atë do ta kisha harxhuar në shërbim të Islamit dhe muslimanëve. Këta ishin shembull në shfrytëzimin e kohës. Kur të hish në ndonjë librari, do të shohësh vëllimet e shumta të shkruara nga një dietar, dhe pastaj të vjen në kokë pyetja: si është e mundur të ketë shkruar kaq shumë libra për një periudhë shumë të shkurt? Merrni si shembull Imam Gazaliun. Ai jetoi afro 55 vjet, kurse shkroi rreth 700 vepra. E gjithë kjo ishte nga bereqeti i shfrytëzimit të kohës. Prandaj, edhe ne duhet të kontribuojmë që popullata jonë, sidomos të rinjt, të mos e harxojnë kohën në punë të kota, por se në angazhim dhe punë, në lexim dhe dije, në kuvende ku mësohet feja dhe shkenca, që të avancohemi dhe të ecim drejt rrugëve të suksesit në këtë botë dhe në botën e ardhshme. Për fund, ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.